Ma kjo se Bitcoin janë. Jo, jo, që nga... Njëjtë si herën e Që që kaluar. me çka ndodh? Kur hin bashkëqeverisje me ju që ky rezultat. Kur del prej bashkëqeverisjes me ju që ky rezultat. Ama Kështu fjali... që do më thonë, kur i thu, hajde po që bashkëqeverisje më qështu. Do të thonë pja dëshirojmë të mirë. Jo, jo, po jo, jo, që kjo që i ndodh mas. Për me fol... Jo, jo, që kjo që i ndodh mas. Për me fol... Po çka ka ndodhur? Për me fol... Për pa ndodhë Kjo se... është qështu, Se i e ne po qështu kur bashkëqeveris me ju. Për me fol, për me fol se i ne përqeni, po do me thonë kur ja keni nimu. Qështu kur ja pa të nimu. Qërë që që keni bo, që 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 keni bo. Nuk jemi larg vdesi. Nga 26 orë. Ngam, Si jem shumë larg. Kështu. E shohim. Lerë, A, ne. kjo është kur, ka, kur s'ka pas flok, kjo është kur u bo me flok. Shumë Kështu mirë. rezultati. Before and after. 206.000 vota. Edhe 110.000 vota. Po veç me shkua nej, s'ka me pas nevoj me sit grafikonis, veç një pikë e që qatë. Edhe shihet LDK janë qatë pikë. Ti po do me ti po do me thonë me shku me PDK-n, vdes kejt. Me neve vdes Shkoj me PDK-n, sa me PDK-n su bojnë qeveri. A kupton me PDK-n, Jo, s'ka alternativë, do të thonë nuk kanë Ty ne me Kush do me kënd do mu bo tjetër, nuk ka mundësi me bo qeveri. A thonë unë i këthy vesh shkurt, se Delesh. që sa pe kuptoj, do me thonë, i kena mbetë të presidenti, ajo më është e qartë, nuk ka marrëveshje për presidente, jo po na thoni që me LDK në vështirë se siç po thoni janë dy LDK-ja, si kanë as 18. Qështu, po ju parafrazoj. Na, ka thonë Po, kryetari i dhe- LDK-s, po. na pe citojmë. Dakor. A e ka thonë tash- publikisht. Tash, në djenjën e tanishme, qështu që përshkruhet me PDK-n edhe AK-n, s'po duket që ka mundësi negociatesh, S'po vinë hiç. Po, Nuk po vinë çështja hiç është që takime. po shkojmë zgjedhje sa të kuptoj. Si, nëse po ju parafrazoj. Që prandaj po them edhe një herë, a ka mundësi me fitu spaku edhe 60 ditë për me dhon hapësirë negociateve? Apo po shkojmë zgjedhje de facto nesër Po prapë? jo, jo zoti Kamberi, veç pak, se nuk shkohet zgjedhje që ka thjesht, veç pak. Na jem të e jap një mundësi. Veç ta përfundoj qëta, edhe pastaj muni... Po, Na jem të pyetje, e jap një pyetje. mundësi. Për mos me na ndodh ajo, që ndodhi pas zgjedhjeve dhjetorit. Po. Që u akuzojshëm që ju i formut institucionet. Dakor. Pa ulë mu dakordu me neve. Pa e dita ka marrëveshja jo, ne kësaj, pi para prim, për mi evitu zgjedhjet, po i presim. Nuk do të thotë që nesër shkohet zgjedhje, sepse në, kushtetutën e Kosovës nuk shkruan askund, as në akt vendimin që na është na është kthy, në akt gjykimin, askund nuk thuhet që pas 30 ditëve shkohet në zgjedhje. Këto nuk e gjeni askund. flitet për pas. Thot brenda 30 ditëve, po çka ndodh pastaj, nuk e dim askund. Po shkelje, thot. Është mirë ta mësojmë. Është mirë ta mësojmë. Pra ajo çka po thoni është po thonë le ta lojnë gjykata Unë po kushtetuese thom- çish do ta interpretoj. Unë po uroj shumë që nesër para 12 ditës bile, jo të mbrëmjes, Okej. dalëm edhe ta lajmërojmë një marrëveshje. Po uroj e po shpresoj. Ne kemi mi prit deri në fund. Po nuk do të thotë që kena dërgën zgjedhje. Ylli që do thoshte, a fundit 5 tetori, a fundi nesër. Këto po e thojnë. E ajo.